De, veç pse na tutet, pse na tutet krejt katuni që ta unë nuk po muj me besu, a? Po tutet o Qamil se ke punua për me të tut. Po ja. Për me pas autoritet në katon se shqiptarin pa e ne stëpc për toke, kur nuk ta di vlerën. A e ke pa që janë si mi, frt, frt, frt. Duhet me hi daja, ting, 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 me ta shtri për toke, që atëherë qohet në kom, tu nga tjeta. Ama edhe qa po vjen mu Hamdi që më që di po vjen. Me qu kejt katunit me ja prej malin e mos me kucu kërkush me dal me na thon pse po ma pret malin, veç na cara, a nuk e di. O Qamil pas je burrë, se me të hongër në dhëmë shqiptari, vjen të shpia thot a e ki nanën kësaj de. Unë e po të kallzoj a ditë kesh të e prej, a di që e kem të e prej malin e Fazlis. Bash. Erdh Fazlia për e me, mu dhem sa i smut pi zeme, kërë më ka pa unë e lisit të mshue, ting, ting, veç o zverë një herë, thashin shej zemra, veç, qysh ja bone? Ja, ja, a dhe dhe, kur e na kon t'ja prej malin kamerit. Po? Kamerit që kem t'ja prej malin. A ka po, kur hi kamerit na ka po t'ja prej malin, veç ja kom po njëherë me sy kështu. Uf, dy lefterin Edhe ta. veç kem të lëshu kom si Tom i Jerry, u sa O, bre, unë jam krenar që na tutëm me vlla, se kem punue, kem... Qëtu, ka dalë ish pak, qëtu e kemi kufinin e Serbisë, që të me pas kujdes. Kufini i Serbisë është edhe 2 km tu mali i Fazlis, kej qarë bëngë e kje. Po thua. Po, pasha zotin. Kujna pja prej malit sat, ta zonë. Unë po thom ngam, mas pari pe i rrëzojmë lisat, pe i shtrim mirë si sardina, vring, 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 Pa. e te thirrëm smali me traktor, Po, eksakt. nja 4.000 euro pi bëjshin qëta mal. Po thua. Po vallahi 4.000 euro pi bëjshin. E, një lëqyne. Që keni këtë savida? Vallahi, qaj dolëm pak me shetit. A u ladha e një mirë. Qysh bre s'po marrë be djem me prej mal. Pa di çfarë domi një të shkaktu be djem. Po. Ekosistemit ekologjik një të shkaktu dam. Po. Të cofë për dit, delfinat, tre peshkaqena, tri balena e met këtë ndetin, e, të shkaktu domi i ju, domi i ju. Pasha shpirtin e nonës Që e lesh shpirtin e nonës. Ti je kriminal be djallë, ti duhet me shku në gjysë të hallë. Çfarë domi bojmë unë me këtë shokun tem nëse e prejmë një lisë që kjo ekologjia, çka po thu diçka? Një lisë mi prej djem. Po. Se një lisë është në gjendje kur ka shi me i thithë dhe 100 litra ujë në metër katror. Qashtu, Jo vallahi. 1000, 2000, 5000, Qashtu. 10000 lisa mi prej, s'ka tresh na djem. Jam të coftë delfinat. Varreza masive Pasha delfina zotin, të bo. Kur delfin nuk më po me sy as det, unë nuk më kom kur. She dhe ti she, ti mal she. Qash be... Tjetra, Balin. Po. tri balena në met këtë detin në qambre. Po balenat janë ato që kthejnë delfinat. Molli, um ka marrë me po këtu lejleka, dalën dysha. Ujqit janë të i. Wallahi, na shta pe Ka projt mos flasëm, arush se kun hic, Po kun pe hic. plori vallahi. Prej mali be djem. Zotni shumë orë, veç pak. A bën të bëjmë një zgjidhje, na na dol me prej një lisë të mu nxe pak se u mërdhim. Po, Pa shasha, zot, se edhe- se na nuk Që emnat, bojna. emnat, emnat, emnat. O, Allah hile be mos Emnat. ti. A mujna? Boll, Allah, boll, A emnat. ka mos i bile? Po, leje. Hashem emrin e kam. Mbjanin? Thaçi. Ti? Fatmir Sediu. A i gorë po banja? Jo, pre, po qashtu pe lyp puna, ar. Emrin e vërtet. Ë, Hajde. Më falë Allah hile. Hajde. Qarë bungu. Po, unë jam shkoza. Shkuaz limani ke. Po. Djem. Qyre ti, zotni Qyre. shumë orë, a bën veç pak. A të bëjmë një zgjidhje, s'na ke post, kemi po, ti shko udhëtone, a, ba. Jo s'pi bojna, s'na ke po, po ju posh. E, a di qysh, zotni shumë orë, qysh e ki emrin, po më intereson. Une? Po. Ilaz. Ilaz, a për gra për para, a për mas, nuk e po kur gjë as onash, as për mas grahi, Ilaz, moshe Aty në gas, ke kthesë po... një banesë, pos leviqe sa t'ke hez, Po. ose zove o mërtez. Hec. S'po limi prej të skjeve ju, shqiptor, ba. Hamden, shu. Qa po thu? Qa po Çka? Hajt, hajt, hin, hin, ta mojt, hin. He, çka? Hajt, hin, hin, hin. O vallahi, Hajde. kun një cëngë s'ta lo për i los. thu? Ku a moli shki? Ku dush, Që, ku moli që tu, hin, hin, hajt, hin, hin, po s'ta man, hic. Hajde. E, bëj bëthën. Hec. E, Qamil, se më se merr ti noti, ha? Që thanë mal shkive. Po ta moj kamën hipi pare se mos ka naj minë. U pre mal shkive? Po, po. Jebe nuk ka që me pas Hajde, punë bre, me mo- shkije, e, pe. Ba, ba, Qamil. Ha. Gjithje dhje qështu. Po s'drije po hypi, a po A du je shkije, patriot, po burr? hypi, po. Ani ka dalit pak se ka mina. Prit veç pak, hipi pare. O, Qamil. Ti, më Qamil. Hajde be, ka tre thasi. A, be, Një, kush i jem plasë. Dy, tre, O, dy, ba. e, O, ka po... Gjithë, Qamil. A, bre, Qamil. Rryë po bje mina amonit këf. Hajde, ama Kontrollo dore. mirë terrenin për mina. S'ka mina, hajde. Ama A me dore. janë gjitha, këshyrë mirë, be, mos ka mina. Ka po e kitër. Veç pak. Gjuje sa kitër, ne. Gjuje. Ama dore. Qamil, ma nxjerrë. Dorën. Ja, Qamil, ti be. Qamil, mom. Ka dole Qamil. Mom Qamil. Qamil së ngau. Për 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 për. Për ujë se ka mina. A mes më shej, hamje. Po që vallahi. Sa duesh. Ja, ja. Izvini imam periku. Magija u pištu mater. Nije dobro. A, në rregull. Kako bre? Që e lepetum. A piždali vam mater. Ej bre, montaža! Sunce vam žarko vam jebem! Vrati se bre na realnost, piždali ti mater šiptarsku. I dini ta shije fora, si një fore. Jebem vam montažu vam jebe. Mi smo komšija ovdje. Komšije, je. Ovdje. I kad radite šumu. Ja i... Moj koleg kaže da idemo u seriju. Kako, šta, ko on? Ne, Brka. bo, be, boga mi ne. Šta kažeš Pa unë, o Qamil, a e tranue? A te ti? Pa, a, ka 30 vetë si gjoja që. Po laže. Šta kažeš ti da Pa krade sa šumu? zotin kjo më Zika shile. majku mua me jeve, udri, udri. Piždali ti mater. A ti? Ja sam Ti Anđeo, je. Pa sa zotin tri heri thash. Që po mirë po ta bëj. Piždali ti mater. Tri heri thash. Puštaj piždali ti mater, nemoj ti meni her, her. meni, Boga mi tri heri thash mos e prej moj. Udari lopovu i reci zašto kradeš šumu. Udari pižda Po mu do të mater. me trashë plakë me thonë pse pe prer malin. Allah hile mos e thash. Udari piždali ti mater, udari mu! Kako je da kažem? Zašto sećeš drva, zašto kradeš šumu lopove? Ma pre se malo Allah hile. Zašto kradeš šumu lopove? Tako, ali malo jače, vidi, vidi mu kostur ti Ilira, stari Ilira. A groni te uta. Ujebe, vidi, vidi, vidi mu kostur bre, šiptarski, kao da je kamen u pizdu mater. Da idemo. Ajde obojca dole i da se prebijete tamo. Ili ne, ne, bolje, bolje, ne, ne, bolje ovdje. Udarim, udarim mu još jednom. Baci, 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 ono, baci, baci, baci. Ja, ja, Zašto kradeš šumu? Jače, pizda ti mater, jače! Jače. Jače. Dur, pa da te pošt. Zašto kradeš šumu? Evo tako. Udari sada ti. Ti si mene terao da kradem šumu. A ti si mene otera da kradeš šumu. Jače, pizda mu mater. Pes. Udari mu, pizda mu Sada mater. te Vidi ga. molim. Udari mu, ubi ga. Sel šoma, pa nije Pa čak da. se, kur më sel shumë. Sel šoma. Tako, ubi ga, ubi ga, tako. Tako, pizda mu mater, ubite se. Dole, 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 dole. Shu. Kujna. Shu. A pizda. Udari mu! Udari, pizda ti mater! Udari mu! Tako! Ubite se, pička mater! Ubite se! Tako! Ubi ga, brko! Ubi ga, brko! O, Qemal më nuk e veshi. Ubi ga, brko! Qemal. Brko, Më sel shumë si në Ajde, vozën. Qemaje! Ajmo ti! Tako, pizda li vam Daj mi pištolj da ga ubijem majku. Kujna, kujna, kujna. E, pizda vam mater budale! Kući! Ajde, kući! Kući, pizda li ti mater! Ne, sel shumë. Kući! Kući! A, pizda li ti mater! Jo, Qemal. Shumë kanë sjellë bre në një hoqa. Pizda li vam mater! Vi mene montažu, a ja televizor imam od 60. Pizda li vam mater, ser on je. Thash bre Qemal, mos e merr qofë, po ti hajde, hajde e prem. Pa se ti katuni. Poshtë. Krytë nalt. Ku Qemal? Fort kanë sjellë ta pizda. Rënov Kosova Republikë. Rënov.